Autoriteti Shqiptar i Medjave Audiovizive dhe Autoriteti Regulator Portugez për Median kanë nënshkruar një memorandum me qëllim krijimin e një kuadri ligjor për rritjen e bashkëpunimit në fushat e interesit dhe ndihmës së përbashkët ndërmjet dy regulatorëve të dy vendeve. Memorandumi u nënshkrua në Romë gjatë një takimi të zhvilluar mes palëve pas mbledhjes së 22 plenare të grupit regulator europian të medjave audiovizive. Është një memorandum shumë i rëndësishëm për të ardhmen e institucionit tonë. Shpresojmë të bashkëpunojmë në fusha si monitorimi sasior dhe cilësor i medias, në edukimin mediatik, teknologjisë, në fusha të tjera. Do të shkëmbejmë sa më shumë informacion me njëri tjetrin lidhur me të gjitha sfidat që të regulatorët tanë kanë. Jam e sigur që do të vazhdojmë të bashkëpunojmë në një mënyrë më të thellë, më kërkuese dhe më emocionuese. Ky memorandum bazohet në tre shtylla: edukimin mediatik, metodologjinë e monitorimit të përmbajtjes audiovizive dhe programet të shkëmbimit të ekspertëve. Palët janë angazhuar që sa i takon monitorimit të përmbajtjes transmetuar, të dy autoritetet do të shkëmbejnë informacionin mbi teknologjinë e softuerit të përdorur për përmbajtjen audiovizive, duke përfshirë platformat digjitale, transmetimin online dhe teknologjitë e tjera inovative. Do të zhvillojnë metoda të përbashkëta për monitorimin e përmbajtjes së transmetuar, duke përfshirë analizat e përmbajtjes, vlerësime të pavarura të përmbajtjes dhe auditime periodike për të siguruar përputhshmërinë me standardet e autoriteteve, si dhe do të shkëmbehen njohuri dhe përvoja lidhur me pajisjet avancuara për monitorimin e përmbajtjes të transmetuar.